Shoqata Hendikos në Ferizaj ka prezentuar të gjeturat e hulumtimit në lidhje me përfshirjen e fëmijëve me nevoja të veçanta në arsim dhe edukim në këtë komunë. Gjemile Murseli, menaxhere shoqatës Hendikos, tha se nga ky hulumtim kanë kuptuar se fëmijët me nevoja të veçanta përballen me probleme të shumta, të cilat ndikojnë në mos shkollimin e tyre. Gjatë punës tonë, gjatë angazhimit të Hendikosit, ne kemi identifikuar vështirësi, probleme dhe nevoja të shumta. Një prej tyre është edhe ngritja e kapacitetit të mësimdhënësve lidhur me punën me fëmijët me aftësi kuptore, zhvillimin e punës së tyre, çështja e transportit, gjendja ekonomike e vështirë e tyre e shumë të tjera. Koordinatori i projektit promovimi parandalimit të dhunës ndaj fëmijëve me aftësi të kufizuara në të gjitha mjediset, Albion Zeka, tha se në shumicën e shkollave të Ferizajt mungojnë psikologët, mësuesit mbështetës e asistentët. Ka akoma shkollat në klasat bashkangjitura, të cilat ka një ozim administrativ i cili në vitin 2014 kërkon që të mbyllen të gjitha klasat e bashkangjitura për fëmijë me aftësi kufizuara dhe akoma në tërë Kosovën ka të tilla. Njëra nga këto është edhe në shkollën Ahmet Hoxha. Megjithatë shkolla ka bërë punë të mirë deri më tash, sepse i ka pas dy klasa dhe njërën ka arritur ta mbyll. Tash bashkë me prindërit dhe shkollën jemi dakorduar që të fillojmë një proces tranzicioni deri në mbylljen e klasës tjetër të bashkangjitur për të evituar segregimin e fëmijëve, duke krijuar mundësi që fëmijët të integrohen bashkë me të gjithë fëmijët tjerë. Ajo që mungon dhe ka nevojë për më tepër mbështetje janë mësues mbështetës, të cilat është një kategori e paraparë me ligj, por akoma nuk është rregulluar muzimet administrative. Mungojnë asistentët, të cilët gjithashtu parashihen me ligj, por nuk janë të rregulluar deri në fund, si dhe mungojnë në shumë shkolla në Kosovë edhe psikolog. Në këtë takim me përfaqësues të institucioneve të ndryshme lokale, përveç prezantimit të këtij raporti hulumtimi, u diskutua edhe për hartimin e një plani të veprimit për përfshirjen e fëmijëve me nevoja të veçanta në arsim.